Kryetari i Frymëzimit Demokratike Bamir Topi e ka quajtur të pashpresë situatën në parlamentin shqiptar, duke e cilësuar si më të dobtin e parë ndonjëherë në historinë e Shqipërisë. Sipas tij, ata gjenden kriminal të brasës, por nuk mungojnë as të korruptuarit. Ata që kanë nga 20 sa vjet politik, vetëm degenerojnë psikikisht. Në rast është drama tyre personale, nuk kam pse ta transmetojnë nëpërmjet medias nëpër familjet shqiptare. Çfarë modeli japin për të rit, për të rejat, për fëmijët? Dhe nga krau tjetër ka vetëm njerëz që zgërdhen dhe zgërdheshen dhe praktikisht nuk japin asnjë lloj shansi. Në rast se ne do vazhdojmë me këta njerëz që i njohim shumë mirë se kush janë, se është vend i vogël, unë shoh një të ardhme shumë pesimiste për institucionet e Shqipërisë. Topi ka komentuar dhe konfliktin mes KLD-s dhe Ministrisë së Drejtësisë, që e ka cilësuar pasoj, pasi institucionet si pas ti janë të marra pe. Kjo drejtësi, tha kriu i FRD-s, nuk bën drejtësi, përderisa asnjë nga këta politikanë të inkriminuar nuk kanë dalë para drejtësisë. Mos kujtoni se njerëzit atje përplasin për çështje parimore, jo. Dikush kërkon të kontrolloj drejtësinë, dikush tjetër kërkon të ketë edhe kontrollin e vet, përderisa kjo është një drejtësi që nuk jep drejtësi. Deklaratat e Bamir Topit janë bërë nga Cëriku, ku kryetari FRD-s zhvilloi një takim me strukturat.